E sot kemi kënaqësinë ju prezantu ikonën e gjitha korave të Toyotës, Toyota Land Cruiser seria 250. Me motor 2.8 dizel, kjo vetur prodhon 204 kuaj fuqi me 500 Nm të rreshje, kjo që e bën të pamposhtë në terrenet vështira. E përveç fuqisë dhe konstruktit kësaj veture, ka edhe plot opsione tjera, të cilat e ndihmojnë në off-road vozitje. Disa prej këtyre opsioneve është opsioni 4High, i cili është 4x4 i shpejt, që përdoret për vozitje normale, po ashtu edhe 4Low, i cili është 4x4 i ngadalshëm me fuqi më të madhe, i cili shërbehet për terrene off-road. Bllokimin e diferencialit mesëm dhe të pasëm, kjo e cila ndihmon që rrotat e një boshti të rrotullohen njësoj. Shkyqja stabibar, e cila mundson më shumë lëvizje të rrotave dhe ndihmon me më shumë kapje në terren. Opsioni Drive Mode, e cila rregullon vozitjen ekonomike, normale, po ashtu edhe vozitjen sportive. Po ashtu është edhe opsioni Multi-Terrain Select, e cila e përshtat sistemin 4x4 sipas nevojës, duke rregullu gazin, frenimin, shpërndarjen e fuqisë, po ashtu edhe kontrollin e traksionit. Po ashtu e kemi edhe opsionin Downhill Assist Control, sistemi i cili aktivizon pilotin automatik off-road veturës, e cila ndihmon në zbritje të pjerta. Po ashtu e kemi edhe kamerën 360 shkallë, e cila ndihmon në orientimin e shoferit në terrenet vështira ose edhe në terrena normale.